një armë më të mirë për gjeneratët e reja të jetë synim për Kosovën. Kush është kryetari që duhet ta ketë PDK-ja sipas mërgjimit? Besoj që kjo varet prej kryesisht prej strukturave të brendshme të partisë, se cilat do të jenë kandidat për kryetar. Çfarë profili? Por profili kryesor duhet të jetë që të ketë integritet të lartë, moral, të ketë të ketë autoritet në të qytetarët dhe sigurisht që të ketë vlera kombëtare dhe morale në përgjithësi. Po insiston që të jetë më i ri në moshë. Kishte qenë mirë edhe me qenë më i ri në moshë, ndoshta edhe pse jam vetë i ri, synoj që të kemi përfaqësim edhe të gjeneratave të reja edhe më shumë edhe në Partinë Demokratike të Kosovës, po jo vetëm në Partinë Demokratike të Kosovës. A mund është me qenë kandidat e ajo? Nuk mund të them asgjë, nuk